Gjithçka nis në orën 7 të mëngjesit. Ata tashmë kanë marrë të gjitha pajisjet e nevojshme dhe po nisin drejt bjeshkëve të sharrit. Ndalja në stacione të ndryshme është e pashmangshme. Interesimi i qytetarëve për trugtuar bjeshkëve vjen nga të gjitha anët e vendit. Edita nis natyrshëm me batutat që i bëjnë vozicit, i cili që një kohë të shkurtër është bërë pjesë e hajkinjerit. Inshallah e kemë rrugë që atë mil. Allah, që halon kjerë se s'kom po. Sa që të qëka të në shëpë një këna mja ditë reja. Ose po gjojë me bleje, duhe në dilë bazar s'ka e vjetër. Që dore kishë luk po ajo falca, nuk është original të marë. Plase vjedh janë një. Jo, Allah, zonë. 90% falca në Kosovë. Ja, na pas të mund qohë. Vetër fëqim për arritim bërshmum, që po e arrita fëqim bërshmum, që të në Beram. Se të jarë është fëqim bërshmum, pe 8 litra e bëjnë dhejtë dhe mos i një kodë atës. Rruga për në parkun kombëtar të Prevallës zgjat rreth 2 orë, por interesimi për të parë bukuritë natyrore të fshatrave të Shtërpsës bën që shpesh ekipi të ndalet. Nuk ka shumë kohë për të humbur dhe ekipi duhet të vazhdojë rrugtimin. E ngarkuar nga ndërtimet e egra, Prevalla është vendi ku përfundon udhtimi me minibus. Fillon ecja. Askush nuk pyet sa orë do zgjas, derisa të gjithë përgatiten për një udhtim të paktën 3 orësh të pjetës së bjeshkëve.
ku ju i Fadili pyti për një vend ku muj me ju qu juve e që është jo aq i vështirë, edhe është i bukur, edhe mendum se ky është një ndër vendet e preferume, që edhe ju me po, edhe është shkurt, pra nuk nevojitet një ecje shumë e gjatë. Pra është 2 orë gjys deri në 3 nalt edhe 2 orë poshtë. Është edhe i bukur se kina me pa edhe liçenin më të lartë në Kosovë që është në 2410 metra, liçeni i madh i Sharit. Pas bjeshkataris, kodrinat e nda të kësaj pjese të bjeshkve të Sharit shërbejnë edhe si kolosa për bagtit. Derisa shtigjet e ecjes për në maj të bjeshkës nuk janë shumë të vështira, ato shfrytëzohen nga hajkerat për të bërë fotografi. E natyrisht që këtu çdo gjë që shet të duket mahnice, ndërsa lulet e ralla që gjenden në këto bjeshk mund të shërbejnë edhe për të koleksionuese të fotografime të luleve. Tjetër, mjekësia popullore duket se ka lënë gjurmë te Bajrami. E ka gjetur një shkurre, për të cilën beson se i ndihmon për largimin e reumës. Mënyrat se si i praktikon Bajrami këto shkurre janë nga më të ndryshmet. Kur dielli nuk ndalon së rrezuari dhe përgjatë gjithë rrugës të shoqëron rrjedha e Lumbardit të Prizrenit, rrugtimi duket më i lehtë. Ndërsa bora e pashkrir, zgjon kurreshtjen e atij që për muaj të tërë dimri ishte shndruar në Snonieri. Kur dëshiron, edhe gjen të zgjidhja. Derisa cak ujën është liçeni me lartësinë bitetare më të madhe në vend. Takimi me kafshët e egra është i pashmangshëm. Megjithatë këtë, tani kur ka kaluar më tepër se gjysma e rrugës, pak pushim të bën mirë. Jemi këtu bashkë para maleve të larta të Sharit, është maja e dytë në Kosovë, maja Bistra, edhe po e shohim burimin e lumit Bistrica që shkon përmes Prizrenit, pra buron diku rreth 100 metra më lart, pra jemi mund të veni ku fillon gjithë ky lum. Mbrapa shihen disa male, është Gush Baba, që është rrjedhur nga fjala Maqedone, nuk e di kuptimin, edhe mbrapa është moja Bistra. Qëllimi jonë është me shku te liçeni i madh.
këtë sharrit duket të jenë ndër majat më të vizituara nga Arbeni, apo siç e thrasin më tepër hajkingeri. Herën e fundit që kemi ardhur është në muajin nëntor, pra natyra ka qenë komplet ndryshe se ka fillu vjeshta, edhe ngjyrat kanë qenë këtë ndryshe, janë ato ngjyrat kuq, verdh dhe gjelbërt. Kemi bërë disa ingjëzime dhe fotografi shumë bukura. Tash është diçka krejtësisht ndryshe, është fillimi i një viti të ri, pra ngjyrat janë më ndryshe, edhe sa herë që vi e shoh një fytyrë tjetër të këtij vendi. Megjithëse llogaritën më shumë se 200 bjeshk në Kosovë, të cilat mund të vizitohen, deri tani ende nuk kemi një udhërrëfyes për këto bjeshk. Kjo është një aktivitet shumë i ri për Kosovën, se hikingun përgjithësi, bjeshkataria ka fillu mu popularizu mas luftës, në mas më të madhe, edhe kajderat, pra ciceronat janë, si me thonë, një aktivitet ose një kuadër shumë i ri për Kosovën, veçanërisht ato për bjeshk. Ka shumë cicerona që janë specializuar për qytete, mirë po jo për male, e veçanërisht për male ku shkojmë na si hajkingeri. Derisa interesimi institucional për këtë pjesë të turizmit është në nivelin minimal, janë qytetarët që me vetë iniciativa po mundon të popularizojnë këtë lloj sporti. Ka edhe informata, mirë po ne jemi të mbledh ato që janë ekzistente edhe po i shtojmë në bazë të informatave që na i bëjmë edhe i marrim, pra me GPS, fotografi, video. Pra kjo që po i bëjmë ne si hajkingeri është diçka krejtësisht e re për Kosovën, ingjëzimet e gjitha maleve, edhe së shpejti do të keni shumë informata në projektet tona të ardhshme që do të shihni së shpejti. Nuk ka mbetur edhe shumë për të ecur deri te Caku, liçeni me lartësinë mbidetare më të madhe në vend, 2410 metra.